Numrat, kapitulli 35. Dhe Zoti foli Mojsiut në fushat e Moabit pranë Jordanit, në bregun përballë Jerikos, dhe i tha: Urdhëro bijtë e Izraelit që, nga trashëgimia që do të zotërojnë, të japin levitëve disa qytete për të banuar, do të jepni gjithashtu kullota rreth qyteteve. Dhe ata do të kenë qytete për të banuar, ndërsa kullota do të shërbejnë për bagatinë e tyre dhe për të gjitha kashët e tyre. Kullotat e qyteteve që do të jepni levitëve do të shtrihen nga muret e qyteteve tutje, 1000 kubit rreth e qark. Do të masni pra jashtë qytetit 2000 kubit nga ana e lindjes, 2000 kubit nga ana e jugut, 2000 kubit nga ana perëndimore dhe 2000 kubit nga ana veriore. Qyteti do të ndodhet në mes. Këto janë tokat për kullot rreth qyteteve që do të përkasin levitëve. Ndër qytetet që do të jepni levitëve, do të caktoni qytete strehimi, në të cilat mund të gjej strehim ai që ka vrarë dikë. Dhe këtyre qyteteve do të shtoni 42 qytete të tjera. Gjithsej, qytetet që do të jepni levitëve do të jenë, pra 48 bashkë me tokat për kullot. Qytetet që do të jepni levitëve do të rrjedhin nga pronësia e bijve të Izraelit. Nga fiset më të mëdha do të merrni më shumë, nga fiset më të vogla do të merrni më pak. Çdo fis do t'u jap levitëve ndonjë nga qytetet e tij në përpjesim me trashëgimin që do t'i takojë. Pastaj Zoti foli Mojsiut, duke i thënë: Folu bijve të Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur të kaloni Jordanin për të hyrë në vendin e Kananit, do të caktoni disa qytete që do të jenë për ju qytete strehimi, ku mund të ikë vrasësi që ka vrarë dikë pa dashje. Këto qytete do t'ju shërbejnë si vende strehimi kundër hakmarrësve, që vrasësi të mos vitet para se të ketë dalë në gjyq përpara asamblesë. Nga qytetet që do të jepni, 6 do të jenë, pra qytete strehimi. Do të jepni 3 qytete në pjesën në lindje të Jordanit dhe 3 qytete në vendin e Kananit. Këto do të jenë qytete strehimi. Këto 6 qytete do të shërbejnë si vende strehimi për bijtë e Izraelit, për të huajin dhe për ato që banon midis jush, me qëllim që ai ka vrarë dikë pa dashje të mund të strehohet. Por në rast se dikush godet një tjetër me një vegël hekuri dhe ky vdes, ai person është vrasës dhe si i tillë do të vritet. Dhe në rast se godet me një gur që kishte në dorë, që mund të shkaktoj vdekjen, dhe i goditur i vdes, ai person është vrasës, vrasësi do të vritet. Ose në rast se godet me një vegël druri që kishte në dorë dhe që mund të shkaktoj vdekjen, dhe i goditur i vdes, ky person është vrasës, vrasësi do të vritet. Do të jetë vetë hakmarrësi i gjakut ai që do ta vrasë vrasësin. Kur do të atakoj, do të avras. Në rast se dikush i jep një të shtyrë një personi tjetër sepse urren apo qëllon me diçka me dashje dhe ai vdes, ose godet për amisi me dorën e vet dhe ai vdes, ai që ka goditur do të vritet. Ai është vrasës. Hakmarrësi i gjakut do të avras vrasësin kur do të atakoj. Por në rast se në një çast i jep një të shtyrë pa armiqësi, ose qëllon me diçka, por pa dashje, ose pa e parë, bën që ti bjerë mbi trup një gur që mund të shkaktoj vdekjen, dhe ai vdes, pa që ai armiku i ti ose që kërkon të keqen e ti, atër asamblea do të gjykoj mi disa ti që ka goditur dhe akmarë si të gjakut në bas të këtyre regullave. Asamblea do të aliroj vrasës nga dora akmarë si të gjakut dhe do të alioj të shkoj në qytetin e strehimit ku kishte ikur, dhe ai do të banoj atje dhe risa të vdes kërë e prifti që zhvajosur me vaj të shenjtëruar. Por në rast se vrasi në çfarëdo kohë del jashtë kufive të qytetit të strehimit ku kishte ikur, dhe hakmarrësi i gjakut e gjen vrasin jashtë kufive të qytetit të strehimit dhe e vret, hakmarrësi i gjakut nuk do të jetë fajtor për gjakun e derdhur, sepse vrasi duhet të kishte mbetur në qytetin e tij të strehimit derisa të vdiste kryeprifti. Mbas vdekjes së kryepriftit, vrasi mund të kthehet në tokën që shpron e tij. Këto letë ju shërben si rregulla të së drejtës për të gjithë brezat tuaj, kudo që të banoni. Në qo se dikush vet një person, vrasësi do të vritet në bas të deponimit të dëshmitarve, por nuk do të dënohet askush në bas të deponimit e një dëshmitarit të vetëm. Nuk do të pranoni as një çmim për shpengimin e jetës e një vrasësi që është dënuar me vdekje, sepse ai duhet të vritet. Nuk do të pranoni as një çmim për shpengimin e një vrasësi që ka ikur në qytetin e tij të strehimit, me qëllim që të kthehet të banojë në tokën e tij para vdekjes së kryepriftit. Nuk do të ndodhni vendin ku jetoni, sepse gjaku ndodh vendin. Nuk mund të bëhet asnjë shlyerje për vendin, për gjakun që është derdhur në të vetëm me atë gjaku të atij që e ka derdhur. Nuk do të ndotni, pra, vendin ku banoni, dhe në mes të cilit banoj edhe unë, sepse unë jam Zoti që banon midis bijve të Izraelit.